Ka shumë turistë faktikisht, janë shumë të pak shqiptarë, por ne do të mundohemi t'i pyesim dhe kush mund të na flasi. Kam thënë se jam tifoz i Vini Junior edhe pranaj, do ta fitoj Brazili. Po pëlqen Brazili. Po. Vjen e shikon gjithmonë këtu në fan zone apo është hera jote e parë që vjen këtu? Hera parë që vi Do të këtu. vish me të tjera? Po, besoj se po. Do vi, do vi. Pas Brazilit, kush është skuadra jote e preferuar? Italia. Kush do ta fitojë? Unë besoj do e fitoj Franca, po FIFA do bëj për Brazilin. Do të pyesim pak dhe shokët që janë me djalin. Cila është skuadra jote e preferuar? Spanja. Kush do ta fitojë? Spanja? Do të vazhdosh të qëndrosh këtu? Besoj për këto ndeshjet e mëdha. Kush do ta fitojë? Tashi, qef kam Gjermanin, po s'e besoj, s'është më si atëherë. Po Po ku them beson? ke Franca ose ke Spanja. Edhe Portugalia nuk ka ekip, ka ca element të mirë, besoj se mund. Do t'i shikosh këtu? Po.